Sekretari Amerikan i Mbrojtjes James Mattis kundërshtoi kritikat se vendosja e mira trupave në kufirin me Meksikën ishte një marifet politik, mes akuzave që presidenti Donald Trump po politizonte ushtrinë përpara zgjedhjeve afatmesme të javës së ardhshme. Mbështetja që japim sekretarit për sigurinë e vendit është mbështetje praktike, bazuar në kërkesën e komisionit të doganave dhe policisë kufitare, kështu që nuk bëjmë politik me këtë departament, tha Mattis pas një takimi me homologun e tij koreano-jugor në Pentagon. Trump është shprehur i vendosur mbi qëndrimin e tij për emigracionin përpara zgjedhjeve të Kongresit më 6 nëntor. Ai ka kthyer vëmendje tek një karavan i imigrantëve që po udhtonin nëpër Meksik drejt Shteteve të Bashkuara, ndërsa kërkon të ndisë mbështetjen për partinë e tij republikane, e cila po përballet me disa betejë të ashpra. Ligjvënësit republikanë dhe mbështetësit e tjerë të presidentit Trump kanë përgëzuar vendosjen e ushtarëve në kufi, por kritikët thonë se Trump po politizon ushtrinë, duke i vendosur ata si një marifet për të çuar votuesit republikanë në zgjedhje, pa ndonjë kërcënim të vërtetë për sigurinë kombëtare.